Drejtuesi politik i PD-s për Elbasanin Gazment Bardhi bashkëbisedoi me banorët e Gjergjovinës në Gramsh, ku ndau me ta mesazhin se duhet të dalim nga kriza dhe nga gjendja e rënd, duke bërë një hap përpara me 25 prill, dhe kjo ndodh vetëm me pjesëmarrjen masive në votim. Ai shtoi se vetmja mënyrë për të ardhur tek ndryshimi është votohet dhe t'i jepet të besim Partisë Demokratike. Zgjidhjen e kemi gjithë në dorë, që ju të keni një qeveri që është krajush. E mbështetje për ju, do duhet e para marrim pjesë masivisht në votimet e 25 prillit, se shpresa e vetme Edi Ramës është ju mos dini me votu, t'ju mbaja ditë në shtëpi, dhe e dyta, të votojmë vetëm parti që është bashku nevojës tuaj për ndryshim. Gazment Bardhi bëri një analizë të 8 viteve të qeverisjes, se si premtimet e mëdha të Edi Ramës u shndruan në përkeqësim në çdo fush. Drejtuesi politik shpjegoi skemën e PD-s për subvencionimin që do të nxjerr fshatin dhe fermerin nga kriza. Ai do t'i krijojë kushtet e përpara të krijojë mirëqenie. 300.000 vende pune, shëndetësi falas, legalizime falas, ulje taksash, arsim falas, nuk di, do të thonë çdo gjë që i doli përpara, na tha do na ofroj falas. Realiteti është ndryshëm. Jo vetëm nuk na e ofroi falas, po na i rriti. Ty fillu nga çmimi i energjisë elektrike. Se cili prej jush pagun dy fishin asaj që pagunte përpara 8 vitesh në faturën e energjisë elektrike. Se cili prej jush pagun dy fishin apo tre fishin e taksave, duke fillu nga taksa tokës, e duke vazhdu me taksë gjelbrimi, ne e kemi vënë fshatin në qëndër, dhe prioritet planit ton të punës. Çfarë kërkoni ju nga qeveria? Infrastrukturën, pra të keni rrugë, ujë, drita, që është turpi zotit diskutosh 2021-shin për rrugë, ujë dhe për drita. E dyta që kërkoni, është ju lenë me punu, se këta së të lenë as me punu. Dhe treta, atë që ju takon me ligjë, subvencionin bujësi, dvin, ndorë tuj, si mbështetje, që ligjë ju afronë, e që ju takon me ligj. Sipas Bardhit, gjykimi që duhet të bëjnë njerëzit më 25 prill është i thjeshtë. Ky është një moment shumë i rëndësishëm për secilin prej nesh, ku do duhet të përcaktojmë dëmtrim këtu ku jemi, apo duhet të bëjmë i hap përpara. E për të bërë i hap përpara, na duhet ndryshimi, dhe jam i sigurt që të besim plot, jemi sinqertë, e shikojmë sy tuaj, që ne këtu do dalim fitues.